ingresó al hospital que después de 3 horas han sido cambiados y detenidos de overdose. Dhe u është dhënë ndihmë, këshillë, mjekimi dhe përndime të mëthesme të gjitha... Çfarë lloj droge ka qenë? Po, vetë mira s'ka qenë domodin, rast heroine, 2 raste të tjera që kemi pasur shtruar, ka qenë alkohol plus kanabis. Këto janë vare, domodin, dhe u bëjmë thirrje këtyre moshave të reja, adolescentëve të rinjve, që mos të jeton me ide e mendimin për ta provuar. Të provojnë fizikulturën, sportin, palestrën, bibliotekën dhe jo të provojnë drogën. Droga nuk ka kthim mbrapa. Droga shumë e rrezikshme sepse jep fenomen e aposionimit ose të dëshirës ose shumë për të marrë.